Kreu i prezencës së OSBE në Shqipëri, Florian Rauning, ka reaguar nga Korça, lidhur me lajmin e publikuar në disa media për një raport të brendshëm të organizatës, ku flitet për lidhjet e fshehta mes politikës dhe biznesit. Ambasadori Rauning shpreu keqardhje që ky informacion është bërë objekt i keq interpretimeve dhe manipulimeve politike. Sipas tij, raporti nuk përfaqëson politikën e OSBE, pasi informacionet ishin grumbullime nga raportimet e medjave. Informacioni i botuar nuk përfaqëson as politikën e OSBE-s, apo pikpamjen ton sirtare, as nuk përbën një vlerësim apo çikim, dhe as nuk ka shërbyer si bazë për raportet e tjera. Përmbledhja ishte thjesht një grumbullim informacioni nga raportimet të medias shqiptare dhe pretendimeve që qarkullonin në publik. Marrëdhëniet e shkëlqyera të prezencës me institucionet shqiptare, veçanërisht me kuvendin, qeverinë dhe partitë politike, si të hedhë poshtë me forcë çdo përpjekje për të minuar këto marrëdhënie. Sipas ambasadorit, OSBE nuk ka verifikuar informacionin e përdorur në këtë raport, pasi qëllimi i vetëm ishte pasqyrimi i pretendimeve që bëhen në media e jo përcaktimi i të vërtetës. Ambasadori ishte i pranishëm në përurimin e dy zyrave për komunikimin e deputetëve me zgjedhjet në Korçë, së bashku me nën kryetarin e kuvendit Valentina Leskaj e deputetin Tauland Balla. Kjo iniciativë është mbështetur nga OSBE në kuadrin e ndërtimit të urave mes parlamentit dhe shoqërisë civile.